Ka... Cile do duhet ishte teme pozicioni i Kosovës, realisht? Mirë po, nuk është dasht politibërësit ton të sjellin këtë moment që në vend se të merremi me përgatitje për një dialog cili është më i rëndësishëm për një zgjidhje përfundimtare, ne kemi shkaktuar një problem të mrenshëm, po thamë të mrenshëm, se ky nuk është vetëm i mrenshëm, sepse po përzihet edhe një shtet tjetër në territorin ton. Mirë po një problem me cilin ne po duhet me angazhu gjitha kapacitetet tona, edhe politike, edhe të sigurisë. Bile jo vetëm vendore, po edhe ato ndërkombëtare, sepse tani edhe KFOR-i është në një situatë ku duhet në mënyrë permanente të përcjellë gjendjen në veri. Dhe kjo i mban të gjitha institucionet e Kosovës peng, në vend që këtë kohë, këtë hapsin të kemi për të përgatit për bisedimet përfundimtare, për një zgjidhje përfundimtare me Serbinë në Bruxelles apo kudo qoftë që do të mbahej. Dhe kjo, pikrisht kjo ka qenë arsyeja që qysh në start kur u paralajmëru që qeveria Kosovës do të marrë vendim që tabelat të kthehen ato të Republikës së Kosovës, gjithsesi të vendosen ato, me që tonë të edit që mund vi deri të kjo problem intervenun me ko. Po ajmos dëgjim, neve në kushtoj edhe sot jemi koncentru të kjo situatë ku me të drejt një piesë sërbe populatës frigohen, kanë frigë, ata nuk frigohen prej shqiptarve. E din që shqiptarët nuk kanë me shku me sulmu atje. Mirë po frigohen prej atyne bandave paramilitarë dhe militarë që jenë futë në territor, edhe ju bën presion që mos t'i mbështesin institucionet e Kosovës. Se është ashtu, po shifet thjesht nga organizimi që është bo, edhe dorëzimi i përnjëhershëm, edhe i uniformave, edhe i detyrave në për postkomandat e ndryshme, sepse ajo ka qenë e dirigjum drejt për drejt pe i Beogradi. Tani në këto zgjedhje, po t'ishin zgjedhje të rregullta, ashtu të themi, unë besoj se prapë sërbët do të dilshin, ose po të mos ishte presioni kaq i madh nga ato banda kriminale, dikush prej sërbëve do të dilte edhe në këto zgjedhje. Mirë po, presioni është deri në shkollësa që ata kanë probleme që do të dalin. Ka një numër fare i vogël, është numër simbolik, nështë mund të themi i parënsishëm. Ashtë për të qmua guximi tyne, kjo të regonë se aty ka edhe qytetarët vedishëm të komunitetit sërbë, si që ka edhe pjesë tjera të regionit qoftë Graçanicës, apo Parteshit, apo komunat tjera me shumit sërbë, por ai numër është i vogël dhe i pamjaftushëm. Dhe kjo thjeshtë po na i prolongon disa zgjedhje më të rëndësishme, duke u marrë me gjona që kemi mujt me evitu me kohë. Pra, ndërkohë duat ju pësullë për një rast tjetër, pra që zhej gjithashtu reagime, keni qenë pjesë e Ministrisë Mbrojtjes, Forcës së Sigurisë së Kosovës,